Përshëndetje Keti, çfarë ka vendosur gjykata për Marash Gjoklajn dhe më pas për ta rikthyer edhe një herë për ngjarjen dhe akuzat ndaj tij? Përshëndetje Nertil, ajo që mund të themi është përsëritet historia me këtë person, me një 27 vjeçar, që i cili megjithëse ka qenë më parë dënuar me 4 vite burg për këtë vepër penale, pra marrëdhënie seksuale me dhunë me të rritura, e ka përsëritur sërish atë dhe ndonë se ka qenë në një masë, ka qenë në një lirim me kusht pra nga gjykata, dhe të paktën viktimat e radhës së tij përsërisht kanë qenë dy vajza, por njëra prej tyre ka bërë denoncim në polici. Pra, bëhet fjalë për të njëjtën skenë që ai ka përdorur edhe para 4 vitesh kur është dënuar nga gjykata, por nuk dinë rrethanat se si ka mundësi që gjykata e ka nxjerrë me këtë akuzë në detyrim para në lirim me kusht, ndërkohë që ditën e sotme ajo solli në gjykatë dhe është marrë një tjetër masë sigurie për të njëjtën vepër penale dhe masa është arrest në burg. Don se Iriu nuk e ka pranuar gatmimin seksual që i ka bërë 19 vjeçares në vendin e asaj të punës ku ajo punonte. Sërish kanë qenë pramit filmike ato që kanë vërtetuar akuzat ndaj tij. Pra masa e sigurisë ndaj tij është arrest në burg, ndërkohë që akuza është ajo e marrëdhënieve seksuale me dhunë me të rritura, një vepër pra që është konsumuar dhe më herët nga ky 27 vjeçar, ndërkohë që ishte liruar nga gjykata në masën, kishte liruar gjykata me lirim me kusht për të kryer pjesën e mbetur të dënimit.